Në shtëpinë më të famshme në Shqipëri ka pasur shumë debate, por njëra nga ato që ka spikatur më shumë, normalisht që është dyshja Gjesti dhe Egli. Ata kanë debatuar me tone të ashpra duke u shprehur: "Jo mua se ul veten tënde, ti kapesh me mua se do të vish te Egli. Jo ti të më bësh ashtu mua me miell dhe unë të rri të shoh ty. Unë nuk isha iniciatore e lojës dhe me ty nuk jam marrë fare. Madje, kam ardhur të të mbuloj." Ndërsa Gjesti ia kthen duke thënë faleminderit. Ik ore, ku njeh faleminderit ti, ti do ata që të bëjnë keq, i përgjigjet Egli. Ti paske luajt me mua, po shikohet çdo gjë këtu, shprehet Gjesti, mjaft i mërzitur nga kjo sjellje e pahijshme e Eglit. Nga ana tjetër po përflitet se Gjesti sot do të largohet nga shtëpia më e famshme në Shqipëri. Informacioni është i pakonfirmuar mirëpo është duke u përhapur me shpejtësi të dritës pas zhvillimeve të fundit me rikthimin e Eglit që po e sulmon fort në shtëpi. I ftuar në një emision, opinionisti Elton Tozaj foli për këtë situatë. Ai përjashtoi mundësinë e Gjestit, por zbuloi një sekret. I pyetur për Eglin, ai u shpreh se qëllimi i saj është vetëm të hakmerret ndaj Gjestit. Është lutur korridoreve për t'u kthyer, në një prej ditëve e kam hasur dhe unë, shprehet Tozaj mes të tjerash, duke ngritur spekulime mbi rikthimin e Eglit në shtëpinë më të famshme në Shqipëri.